Përshëndetje, unë jam Flavia Koka, koordinatore pranzyre Stop Crime. Gëzuar vitin e ri 2021. Në zyrën investigative, internacionale, informuese dhe sensibilizuese Stop Crime, terrorizmit, drogës, dhunës, korrupsionit, trafikimit të femrave dhe fëmijëve, nga sot, hynë në fuqi rregullat e reja për anëtarët e agjencisë dhe drejtorët e filialeve. 1. Duhet të marrin pjesë të gjithë pa përjashtim në aktivitetet që agjencia zhvillon. 2. Duhet të bashkëpunojnë me policinë dhe agjencinë kudo që ndodhen brenda vendit dhe jashtë. 3. Të kontribuojnë për aktivitetet e agjencisë vullnetarisht. 4. Kush abuzon në dokumentin e agjencisë, ka sanksione ligjore si individ. 5. Çdo aktivitet që bëhet në zyra do jetë transparent si gjithmonë në media. Ju faleminderit nga drejtori ekzekutiv i zyrës, Zoti Fatmir Sena.